Barit tradhtisht e lan shkret pjeshkën për ngrohtësin e vrijeve. Tirzën shtigjeve të e fol me zatë nalt pun grash e qeshin, me ujin e pronit të shkreshun të u delë pri pusin pus. Dreni plak qoj kryet prej dhaut të djegun, e vrejt i gjethin e zverdhun. Mandej, shkoj e u kap me të bit për pun drenushash. I thyem, e ladha aj bjeshkën e ndoqi gazin e pronit të poshtë, shigjet zjarmi mërgues për vendet e vuta, e bar dimni që kur nuk ka me e prejk. Kur e vran, parit i hapën që palat, e i pan ndërbevza shumë drej, të e pi curila uje.